Horoskopi për nesër e enjte 31 dhjetor 2020. Dashi. Dita e fundit pozitive e vitit 2020, ndiheni pozitiv dhe plot energji. Ndoshta për disa nga ju do të ketë disa probleme të vogla për të zgjidhur, por asgjë të veçantë. Demi. Disa prej jush ndihen paksa të qetë, në fakt do të keni tendencë ta kaloni këtë ditë të fundit të vitit larg konfuzionit. Edhe nëse e keni hënën në opozit, ju do të vazhdoni me projektet tuaja dhe do të jeni në gjendje të përfundoni situata të rëndësishme. Binjakët, ju jeni gjithashtu mjaft paqësor, por janë njerëzit prej jush që ju shtypin. Kjo ju ka shkaktuar një ndjenjë shqetësimi ose ju ka bërë të mbylleni. Gaforia, në fushën sentimentale ju jeni lënduar, përpiquni me vitin e ri të sqaroni dhe të kuptoni se çfarë dëshironi me të vërtetë. Luani, do të jetë një ditë që do të shërbejë si një parathënie për një 2021 që do t'ju shohë të ngarkuar, të gatshëm për të ndërmarrë veprime për t'u kthyer në majë të valës dhe për të treguar aftësitë tuaja. Virgjëresha, disa situata pune ju shqetësojnë dhe ju bëjnë shumë të tensionuar dhe të stresuar. Mundohuni të kaloni një vit të ri të mirë pranë miqve dhe familjes që ju duan dhe do të shihni se gjithçka do të shkojë mirë. Peshorja, kjo ditë do t'ju ndihmojë të përmblesni, por këshilla është që të mos shihni gjëra negative. Akrepi, edhe nëse disa prej jush ndihen pak të lodhur, gjithashtu fal një hënë pozitive, do të jeni në gjendje do t'jeni në gjendje të superoni, të kaloni një vit të ri të lumtur. Ju do të festoni në mënyrë të gëzuar dhe do t'jeni të qetë shpirtërisht. Shigjetari, fundi i vitit i nështruar, por mos e humri zemrën. 2021 do të jetë një vit i shkëlqyeshëm për ju. Ndoshta arsyeja për një mungesë të tillë energjie mund të varet nga situatat familjare që ju shqetësojnë ose angazhimet e punës. Britçapi. Yjet janë shumë pozitiv dhe ju ftojnë të realizoni projekte të reja dhe ambicioze për të ardhmen. Mos u tregoni konfort dhe mos pretendoni se keni të drejtë gjatë gjithë kohës. Shfrytëzoni plotësisht situatat pozitive që do ju ndodhin. Ujori, ju jeni shumë i stresuar dhe pse nuk jeni të pamotivuar gjithsesi, është mirë ta kaloni vitin e ri me disa njerëz të besuar sa të jeni në mes të zhurmës. Këshilla është të lini vend për ndjenja edhe sepse Venusi është i favorshëm. Peshqit, më në fund kemi arritur në fund të vitit 2020 jo aq pozitiv me dëshirën për një 2021 më të mirë. Të rinj do të kaloj një natë të vitit ri me miq në vende të mbushura me njerëz, por ki kujdes që të zgjedhni vendolljen siç duhet. Ju po kërkoni emocione të vërteta dhe unike.